Bëgarë në studio Roland Bejko, shumë në ndrejë gjeni këtu. Faleminderit, profes. Ju keni qenë njerë tu, nga i moment dhe i mësot, ka ndryshuar në gjithë madhe, lidhur me bisedën që ne do bëjmë? Ka ndryshuar pak gjera, lidhur nëse flasim për foltoren, foltoria nga diçka shumë personale që nisë në fillim nga Zoti Berisha, tash duke cikur ka marrë një formë ndryshe, duke cikur ka një paraqet një projekt politik. I mungon dhe fillim projekti politik, ishte i nati që prevalonte, mërzia dhe le të themi në një farë mënyrë edhe një farë vetmie. Se të rënë që ka një gjuhësh, që ju bënd mendoni se ka një projekt politik? Jo, është një gjusën projekti në fakt, sepse fakti që po artikulon disa teza për, le të themi, për demokratizimin e partisë, nëse ai do të fitoj ose një delfin i ti, si kryetar partije në kongresin që duan, në kuvendin që duan në mbajnë së shpejti, duket sikur hedh disa teza të cilat Basha i ka artikuluar më parë dhe te Republika e Re i ka artikuluar dhe gjatë protestës së studentëve, por që nuk i realizoi dot. Siç janë primaret në parti, përkohshmëria e kryetarit në pozicionin e tij, apo edhe zgjedhja e kryeministrit i cili do të ndahet nga pozicioni i kryetarit dhe ai do të hidhet në votim tek antarësia. Janë disa teza që të mira janë për një parti nëse duhet bëhet demokratike. Problemi është që është çështja e besueshmërisë tani, e kredibilitetit. Është njeriu i durr që i thotë këto, është njeriu i durr që mund i bëj, ashtu siç ka hedhur dhe tezën që në fakt e ka thënë që në fillim konservatorizmin, kthimin te konservatorizmi, pra gjetja e një ideologjie për partinë, ndërkohë që 30 vjet Berisha nuk e artikuloi kur konservatorizmin, sepse konservatorizmi i rinë ngushtë bënë një parti të vogël sipas tij. Ndërkohë, një parti popullore, tipit qendre djathtë, si dhe homologët evropian ku bën pjesë Partia Demokratike, duket sikur kishte një spektër më të gjerë për fajësimi. Po vetëm se ka një problem që nuk e di, ana shkalojnë të gjithë. Të gjithë dinë që Berisha këtë po e bën për arsye dhe motive personale. Po, u a themi këtë ne. U a themi që ai e bën për arsye personale, po do të gjithë dhe të gjithë në çdo studio që kemi qenë thonë nuk ka rëndësi motivi për cilin e bën. Rëndësi ka, ai mund ta bëjë nga inati, mund të bëjë nga arsye personale, mund të ketë gjetur kohën e gabuar, e bëri vonë etj etj, por ai po e bën, thonë, dhe PD-ja ka nevojë për këtë gjë, thonë gjithë. Ajo që mua në gjithë këtë histori më ka, le të themi, më ka mërzitur në një farë mënyrë, është fakti që Zoti Basha nuk i paraprin. Pra Zoti Basha duhet ja merrte këto teza se janë tezat e veta. Që okay, nuk i bëri gjatë kohës që ishin dy bashkëkryetar, tashmë që ai është kryetar vetëm pa Zotin Berisha, duhet që të prezantojë një projekt në vetë politik. Qofshin këto dhe teza ndryshme nga këto të Zotit Berisha, por që bëjnë një parti demokratike, se një parti demokratike nuk është e thënë që duhet të jetë e tillë po pati primare, dhe pos pati primare, por të ketë një mënyrë tjetër, pra mund të jetë parti demokratike nëse funksionon në formë të tillë që check and balance brenda institucioneve të partisë, respektosh institucionet dhe të kesh meritokracinë dhe pse jo dhe pastaj të prezantosh projektin tënd politik. Bashkë si duhet një projekt politik se u zgjodh kryetar dhe nuk e prezantoi. Foli për masakën zgjedhore gjatë gjithë kohës që ishte në fushatën e tij për kryetar partie. Ndërsa demokratët janë duke pritur çfarë do të bëjë ky njerëz tashmë që është pa Zotin Berisha. Dhe mëse ju kërfitim për projektin politik të Berishës përmëndin më spare primarët dhe gjithë përmëndinëve. Ato nuk janë një tregus, asë konservatorizmi, asë një risje madhe. Në Britaninë e madhe, Partia Laboriste po diskutohen për t'i hequr primarën, sepse i ka provuar, i ka praktikuar, nuk kam prodhuar lider më të mirë, sepse lider më të mirë ndosha prodhojnë ato forumet e vogla, fila vjen këshilli kombëtar në rasin e Partisë Demokratike. Nuk kam vërejtë që pastaj është tjetër që ju e thatë, që ju përmendët fjalën besueshmëri. Besueshmëria e këtij njeriu që tani që ka dalë me një projekt, sepse ai ka qenë domthon për shumë se dy dekada kryetar de facto de jure i Partisë Demokratike, edhe nuk ka lënë rregulla loje, nuk është se ka qenë shumë i partizani i demokracisë, aty të merre frymën brenda së partisë. Tani pranohet i njëjti njerëj që përqafon këto teza mbas 30 vjetë, se si më duket më. Jo, është interesant. Sur Dildi Ramiz Ali e thotë, demokraci në vendosim bashkë, ajo është gjë me... Jo, dhe Ramizi këshu e bërë i 90-ën. Ramizi, du me thënë, aji që kishte bërë diktaturën, pretendoj të bëndë demokracinë dhe naturisht dështoj, sepse Ramizi, okej, nisi disa procese, pas fjallës që mbajti në OKB, kur u këthuja prej andej, du me thënë, erdi me një tjetër mëndje, ma dje, po, e kam dëgjuar në YouTube këto ditë e fundit, takimin që bërim me intelektualet,
ishte një hap përpara Ramizit nga të gjithë intelektualët, qoftë ky Ismail Gadareas, Ali Berisha e tjerë. Do ok, këta ishin më të guximshëm, sidomos Berisha një herë ishte më i qartë se sa dhe vetë Gadareja për por Ramizi insistonte te pluralizmi, këta s'u bën e goja ta thoshin pluralizmin, e kupton? Po kthehemi tani tek Berisha, është shumë interesant sepse vetë Berisha duket sikur ka marr flamurin për të luftuar berishizmin në PD. Po, eksakt. Është vërtet sepse këto janë pikërisht antidoti i berishizmit. Këto teza që ai hedh janë antidoti i berishizmit. Nëse duhet të shërohesh nga berishizmi, fut teza të tilla, domethënë që e çon votën dhe zgjedhjen tek antarësia, se deri tani ka qenë parti kryetari. Në momentin që ai do që partia pretendon që partia në të ardhmen nuk do të jetë parti e kryetarit, por do jetë parti e antarësisë dhe e vendimarrjes kolegjiale në përforume. Në fakt, statuti kështu e ka. Kryetari nuk ka drejtë të marrë vendime, kryetari nxjerr vetëm urdhra dhe udhëzime. Vendimet i merr kryesia. Kryetari merr vendime vetëm në raste e emergjence. Sipas statutit të partisë, kjo është universale, nuk është vetëm për PD-n, kryetari është ai që kujdeset për mbarvajtjen e partisë dhe përfaqëson partinë politikisht. Edhe bie fjala rasti i zotit Berisha futet pikërisht te kjo fjali që kryetari kujdeset për mbarvajtjen e partisë. Në momentin që partia do të kishte konsekuenca për pasoj të deklaratës i bëri ambasadori amerikane, që tha do të hani bar nëse do mbroni interesat e njeriu dhe nuk do bëni siç themi ne, me njerë kryetari ndërhyri pikërisht për të mos i krijuar partisë konsekuenca dhe për të mos e lejuar partinë të futej në një hullit pa dëshiruar, duke qenë parti pa dëshiruar ose parti, që atë mos varet se çfarë do ta kishin në mend amerikanët ta shpallnin. Po tani Roland, a posteriori, pasi ne dim çfarë ka ndodhur mbas qendrimit të Bashës. Bashka sipas te bëri gabim që e largoi Berishën nga grupi parlamentar me atë motivacion, pra është thjesht non grata apo duhet të jepte motivacion? Duhet të lidhet në kuptonin në mënyrë që amerikanët kanë shpallur non grata, po kanë arsye të tyre që janë edhe një çik, apdon, janë të rëndësishme, janë të shëndetshme. Ta lidhen të nënkuptoj, apo do ishte më dëmshme? Basha ka filluar të artikuloj disa fjali tani, edhe ne mundohemi ta qëmtojmë në për të, sepse ende nuk ka fol, që të flasë ashtu si shduhet, ose si shdo dëshërorim të gjithë ne që a i të fliste, për të shpjeguar këtë rast, por edhe për të thënë, për ta bërë më të qartë pozicionin nga zoti Berisha. Në për të, a i thot, përdor fjallën korupcioni në të kaluar në lumi, që ka pasur PD-n dhe nuk do të lëmë PD-n të jetë dhe Shqipërinë të jetë të vazhdoj në tranzicion, pra duhet të japin fund tranzicionit. Në ndonjë që i kur thot lumi ka në mandje Berishën? A i e ka thënë që me këtë lumë, sepse Zoti Noka tha që në fillim doli dhe bërja të insinuatën që tha Zoti Basha, e tha fjallën lumë për të cilësuar antarësinë e PD-s që merë pjesë në fortore dhe Berishës. I gjithë si e vërtet, sepse u konfirmua nga gjithë ata që ishin pranishëm. Por lumë ka thëmë për ata të cilët kanë në kone qeverisjes Partisë Demokratike, kanë qenë realisht pjesa e lumit, e korupcionit dhe e abuzimit me pushtetin. Dhe ata janë njerës që janë bashkuar zotit Berisha tashme në fortore, janë njerës me kredibilitetin më të ullët në për qarqjet e ndryshme, dhe në Tiranë po të doni, dhe janë njerës që nëse zotit Berisha nuk të kështëdhën ato pozicione si ministra, apo drejtorët përgjithshëm, apo gjithë qëfar do loj pozicioni që u dha, ata si individ nuk do ishin asgjë, do me thënë, zdo thoshin asgjë për mjedisin, për qytetarët. Unë ka përrej në përfoltore, ja thasht edhe Grida Dumës, edhe ma dje këte që unë thasht, do të jo themi u dani, ma përmëndet dhe ju dhe rakipin programin e vetë, dhe dhe bëjë loj diskutimi. Njështet që e presin Berishën në përrethe, mua më duket, që janë pjesa më pak e sofistikuar e partizë demokratike. Aty sigurisht mund të ketë edhe njerëz, por thonë që për një arsye apo tjetër janë aty dhe nuk janë të sofistikuar. Por në masë të madhe, ajo që duket, ata që marrin fjalën, ata që rrëmbejnë mikrofonin, ata lëshojnë fraza të tilla që ne do vdesim me ty, na e portë të shkojmë ku duash ti, ka vetëm burra dhe thonë ka pa gra, dhe në kaq pa gra sa i nxjet sa gra mbrapa shpinë për të kompensuar mungesën e grave, gjë që e thekson edhe më shumë mungesën e grave. Pra unë shoh një gjë të çuditshme, një gjë të prapambetur.
Po ta filloj nga kjo e fundit e grave, se kam parë që keni bërë njerë një shënim tjetër për... Po më shqetson bje sy. Kishe parë disa demokrati në një dasëm, që ishin vetëm burra aty, dhe s'kisht e gra. Në fakt, nuk kam parë rastësisht, në ato moment, kur ti kishe bërë atë shënimi, unë kam parë një foto Margaret Thatcher vetëm me disë gjithë burrave në Britani. Kjo zdo të thotë që Britania dhe mu që ishte është më pak e zhvilluar apo e prapambetur. Me sa burrave ishte Margaret Thatcher? Ishte shumë burra? Po shumë, shumë burra. Atje ishte vetëm kjo, dhe gjithë pjesa tjetër pasaj, ministra, deputet që a ishin, ishin... Ok, po flasi për 30 vjetë më më rëpara. Dakor, po vetëm një femër, s'jena s'dytë pak, vetëm një zonjë aty. Dhe gjithsesi është kjo, te Partia Demokratike është kjo gjë. Ne pikërisht jemi pak më konservatorë. Por e vërteta është që në fakt, kur kam qenë kryetar DEGE në Gjirokastër, gratë që merrnin përsipër të vjeshin për komisionet e qendrave votimit, ato ishin pa kompromis. Ishin shumë besnike dhe ishin pa kompromis të zonja, do me thënë, për se një punë kur ato duan të bëjnë, e bëjnë me gjithë shpirt. Burrat e kanë mendjen, pidhen një çik rakit, bëjnë çik muhabet, dalin jashtë, ndezin cigare, dhe atje filloj bëjnë ato makinacionet, se nuk është se bëjnë zjedhe normalin në Shqipëri, po këtheve kratë e hëngre. Vim të kë momenti tjetër, që thatë ju, ideja është që pjesëmarë, ata që janë, që marim pjesë në fortore të Zotit Berisha, janë gjithë demokratë. Janë demokratë që kanë dhenë kontributën në PD, ka dhe midis tyre që në fushatën e fundit mund të mos kenë marë pjesë fare, dhe kanë qenë të pakënaqur, ose nuk kanë marë pozicionin që prisnin nga Zoti Basha, ose nuk janë përfshirë në fushat për shkak të qëmbetje me deputetët apo me kryetarët lokal, dhe tani gjejnë rastin që të vinë dhe të evidentohen. Pa ajo që mua mbien më shumë në sy është fakti e dëshirës për të shprehur. Dhe kjo ka munguar në Partinë Demokratike. Ka munguar për një kohë gjatë, jo se Basha nuk ka bërë takime në përrethe, në bazë, etjera, etjera, ka bërë shumë takime, Basha ka dalë, e akuzojnë pa drejtësi që i thonë ka qëndruar në zyrë. Ma dje ka dalë më shumë se që dilte Berisha në kur ka qenë opozit. Berisha në opozit dilte vetëm për ngjarjet më dha, ose kur bënde vetëm aksionet politike, nërsa Basha ka dalë dhe për takime të tjera me bazën. Kjo zotë thotë se Berisha si e efikas në opozit dhe Basha është më shumë efikas. Se të ke fundit janë rezultatet ato që të bëjnë, të tregojnë që taktika, strategje që ke ndje kur është e drejta apo është e gabuara. Fakti që ne humbëm, edhe pse bëm opozitë më radikale, të bërë në njerë, në këto 30 vjetë, nga çdo lloj forcët tjetër politike, se nuk është pak të djegësh mandatet. Bënde Berisha në parë, po bënde bojkotet përkoshme. Sa vinte dita që duhet të ktheheshin parlament, se u digjeshin mandatet, futeshin me vrapë në parlament, shënonin emrin atje dhe pas e vazhdonin bojkotin. Kurse Basha bëri aksione radikale, si që ishte qadra, djegje mandateve, mos pjesmarja në zjedhë lokale e tjerë. Por nuk i dhanë rezultat, e gjithë kjo u bë me thënë troqë për të tërhequr vëmendjen e ndërkombëtarëve drejt demokracisë në Shqipëri. Okej, e tërhoqi vëmendjen e ndërkombëtarëve, se pikat që shtoi Bundestagu për integrimin ishin pikërisht pasojë veprimeve të opozitës. Po ishin pamjaftueshme, se Shtetet Bashkuara të Amerikës, po dhe Brukseli zyrtar nuk mund të justifikojnë bojkotin, se nuk mund të merret dot pushteti me precedent të tillë, me bojkote, me protesta, me se pastaj gjithë Ballkani gati është të bëjë të njëjtën strategji apo jo. Kjo është marrë veshën, ishte gabim, besoj edhe Luzim Basha di që ishte gabim. Ishte gabim. Të themi të vërtetën, ato kushte që jemi ndodhur, ndoshta të gjithë na ka pëlqyer pa kjo puna e radikalizmit, se kishim ishim të paduruar për të pritur që rama të ikte nga pushteti me vot. Ne donim që rama të ikte sa më shpejt, sepse po i ithën dorë gjithë pushtetet. Edhe fakte është sot që duhet të pranojmë që jemi gati në një regjim, se edhe bojkoti që bëmë ne për zgjedhjet lokale, krijoi atë dendësinë e pushtetit, dhe vetë ramën e bezdisë në një farë mënyre. Nëse duhet të marim si kur rama të jetë njëri që pozitiv. Dhe në një situatë normale, kur çdo që të ishte, gjithë pushtetet nuk s'ka çatë duen. Dhe shiko si që po ndodhë, nuk po funksionon demokracia lokale. Dhe është, kur nuk funksionon demokracia lokale, ka probleme gjithë demokracia. Por rama ka tjetër pasaj që gjithë pushtetet i ka edhe në dorë. Edhe është vullnet i njëshit që vendosë. Shiko, imagino, unë sot, është era e parë që nuk di emrat e ministrave. Nuk i di emrat e ministrave. Po të më pjusë, disa emra ministra i di, po të tjere nuk i di. Bile, atër Gjaçkën e nga Trova, kujtova se ishte akome e mbrojtjes që në ka e jashme, sepse janë parënsishëm. A i që vendosë është Edi Rama. Faktisht ishte Edi Rama dikum duke si ishte një marë, apo nuk e di, një matin fjallime këto drejtuse dhe pushtetit lokal. Edhe u fliste atyre si rikëshe vartës të vetët. A i vartë si ka ata?
Jo, okay, de facto po, po të paktën të ruajtëm maskën legale të gjërave. Ata janë njerëz të zgjedhur nga populli i tyre, bile ata kanë një mandat. Kur vjen puna te autoriteti elektorale, ata janë më të fuqishëm se sa Rama vet. Rama ka fituar çfarë partia. Nësa kryetari i Bashkisë së Tiranës është njeriu me mandat elektoral, me autoritet elektoral më të madh në Shqipëri. Edhe jo, kjo vjen edhe që opozita nuk shqetësohet për kësaj gjëre, të marrë një nismë ligjore që do të ndaj. Kjo është shkelje e autonomisë vendore në fakt. Dhe decentralizimit, sepse pushtetet janë të ndara dhe ekzekutivi nuk ka atë lloj autoriteti mbi pushtetin vendor. Ka natyrisht mund të kryeministri ka të drejtë në këtë rast edhe kryetari i bashkive, po e ka për të bërë në një tagër partneriteti, jo vasaliteti, jo në mënyrë vertikale, horizontale, se dhe ata janë pushtet të tjera, nuk është pushtet ekzekutiv. Po këtu ka të ligji, kryeministit apo qeverisi i njifet tagri për t'i dhënë para, për shpërndarë ca para Grisht. Të buxhetit, bashkive dhe autoritete lokale. Kjo duhet ndarë qartë, autoritete lokal, X apo Y, ka këto burime financiare dhe që janë pa varë nga qeveria, se në moment që varë nga qeveria, a i do të më fjallime përste? Prandaj ne themi që reforma territoriale është e dështuar, jo thjesht për si territor, por është i dështuar decentralizimi, dhe është i dështuar, shiko, kur u bën reforma territoriale, u bën me dy qëllime kryesore, se pati dhe tjerë, po dy ishin kryesore. Një, ishte që të rritej efikasitetin qeverisje vendore, me qëllim që të ofroheshin shërbimet më mirë të qytetari, dhe dyta ishte thellimi demokracisë lokale, me qëllim që pushteti të shkonte te qytetari. Pra, do ofroheshin shërbimet e qytetarit, por do shkonte edhe pushteti. Gjë që ndodhi e kundërta. Nuk ndodhi kjo, u piramidalizua. Për shembull, Artan Fuga në librin e tij Shoqëria Piramidale e ka qartë, e ka trajtuar në mënyrën më të mirë. Unë e mbuloj vetë pushtetin vendor të Partia Demokratike, pra jam i angazhuar për pushtetin vendor. U morëm me hartimin e programit të Partisë Demokratike për pushtetin vendor. Por, të them të vërtetën, kur kam lexuar librin e Artan Fugës, atje kam gjetur të gjitha të koncentruara ato që kam studiuar ose kam ulumtuar në studimet ndryshme që janë bërë nga organizatat jo qeveritare apo dhe nga kontrolli i lartë i shtetit. E mos haro që në Shqipëri, edhe kjo është ajo që duhet na shqetësoj të gjithëve, humbasin në çdo vit 1 miliard. Pra firua që i bëhet Shqipërisë, buxheti të Shqipërisë është 1 miliard. 1 miliard euro. Sepse janë 8 miliard euro firo, do me thënë korupcion, abuzime, tjere, tjere. E këtë raporti i kontrolit lartë shtetit. Në 8 vjetë, ata këshin 7 miliard euro të humbura nga qeveria shqiptare, të abuzuara. Prandaj themi ne, nga dalin këto para, që qytetarë shqiptarë, me këto roga që kanë, blejnë shtëpika i të shtrejnda. Ka vajtur metri katoro në Tiranë, si kur tjetë, më shtrinë se në Athinë. Edhe prapë ka shqitje. Dhe ndërkoj që nuk është se ka kreditim, të rritet kreditimi dhe tu ashtë që këta blenjën. Pasaj, se ku gjënë e paratja, ato nërtojnë e dim të gjithë. E kanë thënë dhe Banka Botërore dhe FMN-ja dhe organizata të inteligencës që meren me pasrimin e parave. Thonë që është paraja që vjen nga krimi organizuar. Gjo, për të kthyer të biseda që kishëm, ju latën në kuptojë që Basha nuk përgjigjet Berishës në mënyrë adekuate. Ju prisit gjithë tjetër. Që prisni? Unë prisje që Basha të përgjigjet, Basha të flasi. Basha, mendoj unë, ka dy momente për cila duhet folë, pavarësi se ju përmëndët Gritën dhe Grita kishtë një mendim tjetër. Grita tha, po të flasi Basha, do të këtë shpërthen vateloja në PD. Në ushe vërtet kjo thoti? Relativisht, se varet si do orientoj Basha të folmen e vetë. Basha duhet të flasi dhe duhet të japi disa sjarime që të gjithi presin. Jo vetëm elektorati djathë, a i 7.000 votusit, fut këtu gjithë opozitarët, por dhe qytetarë shqiptarës, të ke fundit gjithë janë të shqetsuar çdo bëhet me PD-n. Të ke fundit dhe duhet të them këtë që askush nuk e dëshiron që të shpërbet PD-ja, sepse opozita është balancë e rëndësishme në demokraci. Po të kemi një opozitë formale, du me thënë këtë dojë trishtimi më i madhë, dhe umë jam me madhe këto 30 vite. Me madhe dhe se vetë këto parat jene për mëndim që kanë umur. Sepse aty fillon rënimi dhe kalojmë një shoqëri autoritare me një demokraci formale. Dhe Edi Rama pastaj i bie që të qeverisit bëj gati dhe zaun, do të them, për të ja lënë pushtetin. Ta bëj si në Greqi, që i vjen. Po besoj që ato zbrazësit mbushen më njëherë, në momentin që PD-ja vdes, nëse vdes. Në Shqipëri, Murç, ju e shikoni që nuk ka. Jo, di çfarë mendoj unë. Nuk ka forca që të thuash. Nuk ka. Unë mendoj që lind përveç kësaj,
Nëse lindesh e do, nëse nuk lind fare, do çahet PS-ja, do krijohet se s'bën në mënyrë automatike. Ndoshta. Kush do ta çajë PS-n? Pushteti e mban të unifikuar se i mbajnë interesat. PS-ja mund të ketë probleme kur dalin opozitë. Po sot ajo që shikoj se sa e dobët është reagimi qytetar, organizatat jo qeveritare janë të gjitha në ombrellën e qeverisë për fatin e keq. E kanë mendje ku të marrin një projekt, të bëjnë një parë apo qoftë edhe të kalojnë atë kohën në mënyrë aktive. Por protesta këtu, reagimi dhe shqetësimi këtu është në kufit minimal. Në fjalë, në terma konkret dhe praktik, ju prisni nga Bashkët të dalë shpjegohet lidhë me vendimin që ka marrë, apo se po, nga nga tjetër e i posulmonë, nga foltora e i po quet peng, e i po quet bashkëpunëtor me Ramën, Berisha në Durrës tha që këtu në Durrës, në portin e Durrësit, ai është pjesë e një afere. Duhet të përgjigjet me të njëjtën gjuhë? Unë mendoj që jo, ai s'ka nevojë të përgjigjet me inat, as me sharje, por brenda logjikës të shpjegojë pozicionin e vet në të gjitha këto. Marrëdhënien që ka me Ramën, marrëdhënien që do ketë me Ramën në të ardhmen, se edhe për këtë akuzohet. Akuzohet, domethënë sikur është në bashkëpunim me Ramën dhe një akuzohet si kur ka përfituar fonde, familje vetë me bizneset të tjera të tjera nga qeveria Rama. Gjitha këto ndikojnë një farë mënyre. Akuzohet që ka bashkëpunuar me Sorosin dhe bashkë me Sorosin kanë bërë të mundur që Berisha dilte non grata. Akuzohet si paaft për ta menaxhuar partinë dhe si humbës i madh, e kupton? Akuzohet si pabesë të tjera. Tani, ai Basha ka stilin e vetë të përgjigjurit të reagimit, por duhet të flasi, do të thënë, në një farë mënyrë. Dhe unë mendoj se do vi një moment që ai do shprehet. Është më mirë të flasi, të dalë të flasi me një strukturë mendimi dhe me mesazhe të qarta, se sa të lëshoj mesazhe të tilla të erpasershme, të tipit të tillë si jo lumi, do ndajmë nga tranzicioni, nuk do lë që partia të bjerë në duar të gabuara, për interesat X-it e Y-it. Pra, është më mirë të dalë dhe të flasi në një studio televizive të paktën, dhe të thotë gjithçka që për cilën është publiku interesuar, me këtë rast të prezantoj dhe projektin e tij politik që ka për PD-n. Shumë mirë ishin këto tre nisma që u ndërmorën tani. Ato mund të diskutojnë plot dhe shumë mirë që diskutojnë, se prandaj janë hedhur që edhe të diskutojnë, do diskutojnë në opinionin publik, do diskutojnë brenda forumeve të partisë, do diskutojnë grupin parlamentar dhe pastaj do kaloj në formë dialogu me qeverinë. Dhe do shikohet cila nga tria do të miratohet dhe si do të miratohen. Urojmë që të miratohen tria dhe janë të domosdoshme. Dhe janë reforma që mesa di unë është marrë dakordësia e ndërkombëtarëve për këtë, kur the ndërkombëtarëve të atyre që janë aktorë të rëndësishëm. Ka një lloj ndryshimi. Ti përmendim pak se ka publiku ndoshta nuk i di të gjitha, është vetëm reforma territoriale dhe reforma zgjedhore. Reforma zgjedhore. Këto tria janë për mua janë të rëndësishme. Ja shikoj si dolin bisedë vet çështja e reformës territoriale dhe decentralizimit, pushtetit vendor. Po kështu, ne nuk mund të gjim mekanizma revolucionar për të marrë Ramës pushtetin, siç pretendon Berisha që i thot në foltore, që strategjia ime për të marrë pushtetin është e qartë, me protesta të vazhdueshme, duke qëndruar atje, ne do ta mundim Edi Ramën. O bëm ne protesta, o bëm ne veprime radikale, dhe ja ku është Rama, mori dhe mandatin e tretë, o s'ka bërë njerë në këto 30 vite. Po kush e ka marrë me protesta këto 30 vite? Absolutisht. Vetëm votë është marrë. Absolutisht. Apo dalin qytetarët vetë të protestojnë dhe të përmbysin qeverinë, kjo po. Po protestat e organizuara nga partitë politike kur në s'ka rast, domethënë nuk e lën. Sa krijohet presidenti, ka ikur koha e revolucioneve. Ka pushteti merret me negocim, jo me pazar. Kur themi negocim, jo me pazar. Cili është negocimi? Negocimi është ky. Që a kemi një makineri që Edi Rama e ka makineri gati shtetërore dhe në bashkëpunim sipas nesh me krimin organizuar. Ne duhet ta çmontojmë këtë. Si ne çmontojmë kjo? Me ligje. Hiqi çdo lloj mundësie që Rama të fusi duart në këtë lloj procesi dhe ke shpëtuar prej tij. Po Basha ka pasur të mundësi, patë një negociat për bërë ndryshime në kodin elektoral. E pati këtë mundësi që të shtonte aty pika, po nëse qeveria bën këtë do penalizohet me këtë. Nëse bën këtë mund të shtonte ato gjëra. Problemi është që në moment që nuk funksionon sistemi drejtësisë, sado pika të shtoshti, se ai nuk tërmet se s'ka kush e dënon. Ne u gëzuam pak kur drejtësia filloi spaku, filloi të kryente disa veprime si arrestimi i kryetarit bashkisë Lushnjës e tjerë, disa gjyqtarë kështu me radhë. Dhe tham, tani filloi puna, se ndodhi që ishin e pas zgjedhjeve. Por shohim që me kaq ishte, me fushat.
Duaj ajo sa apo. Po thua do nuk e di. Flas deri tani. Se çdo ndodhi në atë presim. Inshallah do ndodhi ky do jetë lajmi më i madh, më i mirë domethënë, që do të vi shqiptarëve sikur drejtësia të vihet në punë. Sepse po të kishim drejtësi në punë, s'kishim nevojë të bënim spak për politikanët. Sigurisht, sigurisht. Do kishte institucionet, institucionet atë detyrë kanë të hetojnë, të dënojnë këdo që ka abuzuar me pushtetin apo me fondet publike. E qartë, ligjet janë. Sotë Roland, ishte, unë do të të vazhdojnë qikë bisetën, po në duhet të mbyllim këtu, ishte kërënësi që u pata këtu, po edhe një gjithë fundit, në fjallë, në përsërinë në terma konkret dhe praktik, si me ndonë zgjidhen e konfliktit, në arkun e 30 sekundeve, konfliktit brënda partizë monotike, me cila mund tjetë zgjidhen në fund? Kam përshtyvjen që të dyve ju duhet të kenë parti, edhe Berisha do të ketë parti, edhe Pasha do të kenë, dhe kam përshtyvjen që dherë në fund mund të ndodhin të kemi dy parti. Pasaj, si do të vijë artëmja, a do të pik takojnë diku në të artëmen, këtë do të varit nga zhvillimet e mëtejshme. Por, dherë tani këshu e shofë. Uroj që të ndërhyjnë faktorët tjerë që të zgjidhin që PD-ja mos ndahet. Ishe kërënjësi që pata. Faleminderit. Mirëtëre, kjo është biseda që më pata me Roland Bacon. Biseda tjetë do tjetë me Dritan Hotin, është pedagogi mbi marrëdhënien ndërkombëtare në Universitetin Mesjetar, do të flasim për atë që ka ndodhur në Kosovë, e kanë fjalën për zgjedhjet komunale dhe impaktin e tyre në jetën politike në Kosovë.